Këtu janë mbledhur qytetarë të cilët i thonë largohu guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, partitë politike kanë heshtur dhe vazhdojnë të heshtin. Ne kërkojmë dorëheqjen e guvernatorit, do të jemi këtu derisa parlamenti të mblidhet dhe ta shkarkoj, ose vetë guvernatori të kërkojnë ndërgjegjen e tij dhe të largohet. Lëvizja qytetare është mëse e domosdoshme për këtë vampir i cili s'ka pyetur fare për paratë tona, të cilat janë me djesh dhe me gjak. Kush është ky që bën, që ja bën popullit këtë? Kush janë këta? Kush janë këta që pasurojnë me gjakun e popullit? Guvernatori i Shqipërisë është i zhytur totalisht në korrupsion. Akti më i lartë që ky mund të bëj është i jap dorëheqjen dhe t'i dorëzohet drejtësisë. Pra ai s'ka vetëm një gjë kontroll, nuk ka qytetarët. Ky është një hajdut që ka vjedhur paratë shqiptarëve. Dhe ne do arzojmë atë. S'na duhet as një parti. Ato e mbrojmë, po ne do arzojmë.